Përshëndetje të nderuar miq, shqiptarët nuk i bën bashkë vetëm futbolli dhe aq më tepër fitoria e fundit kundër Serbisë, por edhe gjëra më të rëndësishme, siç është vlera ndoshta më e madhe dhe më e sigurt pas epokës së Skënderbeu, UÇK-ja, për të cilën do të protestohet sot në Tiranë pra për lirimin e luftëtarëve të saj që ndodhen në Hag. Për këtë protest do të flasim me zotin Fatmir Sopi, nënkryetar i organizatës veteranëve të luftëtarëve pra të UÇK-s, OVL UÇK-s. Zoti Sopi, përshëndetje dhe faleminderit shumë. Përshëndetje juve, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ju. Diçka e jashtëzakonshme pritet që të ndodh pasdite. Ndoshta pas shumë viteve për të treguar forcën edhe në shesh që ne jemi bashkë. Të gjitha trevat. Po ashtu, pritjet tona janë ashtu, ne jemi veç rrugës për në Tiranë, shumë shok dhe bashkëtar, po edhe qytetarë të Republikës Kosovës që nga dje kanë udhëtuar për Tiranë, ndërsa edhe pjesa dërmuese e tyre janë veç në udhëtim, janë duke u përgatitur dhe duke u nisur. Nisja është në ora 10 në mënyrë të organizuar me auto dhe me vetura. Përndryshe, presim që të ketë një masolitet madh të qytetarëve edhe të Shqipërisë dhe Kosovës dhe gjitha trojeve shqiptare në Ballkan, po ashtu jemi të bindur dhe kemi informata se edhe bashkëdhetarët tonë që jetojnë nëpër botë do të marrin pjesë në këtë protestë, e cila është kundër padrejtësive që po bëhen në emër të drejtësisë në Hag. Pritshmëritë normalisht janë që ta kaloj pjesëmarrjen e asaj që ishte në Hag, pra mbi 12.000 që ishte atje, këtu llogarit që ja këtu presim qindra mia. Të Tirana mos t'i zej. Ka lehtësuar këtë edhe fakti që kryetari i ndetyrë Prishtinës ka vendosur në dispozicion edhe autobus falas, në mos gabohem. Po është vërtet, edhe kryetari i Prishtinës, po edhe të komunave tjera kanë ofruar përkraje të jashtëzakonshme dhe jemi mirë me organizimin besoj. Zoti Sopi, kujt mendoni që duhet t'i shkojë mesazhi për këtë tubim që pritet të jetë i fuqishëm, pra institucioneve ndërkombëtare apo drejtësisë? Pra politikës apo drejtësisë? Ja, ky është një presion qytetar, që drejtësia të mos gaboj të merë vendim të gabuar kundër krerëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, sepse çdo vendim që do të merret kundër krerëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës është kundër gjithë UÇK-s, është kundër popullit të Kosovës, është kundër popullit shqiptar, sepse ne kemi pas përkrajen edhe të gjithë shqiptarëve kudo që janë në Ballkan edhe gjatë luftës. Prandaj kjo do të jetë edhe një vendim i gabuar, do të jetë edhe kundër bashkisë ndërkombëtare, e cila na përkrahu, gjithë bota demokratike na përkrahu, ndërsa për aleat lufte ushtria shërimtare e Kosovës kishte aleancën më të madhe botë ushtarake NATO, e cila për herë të parë hyn në luftime me një shtet i cili po ushtronte gjenocid në Kosovë. Zoti Sopi, mendoni që do t'i shkojë një mesazh edhe Trumpit nga kjo protestë? Pra, ndoshta atë që e ka paralajmëruar më përpara mund të ndodh tani, edhe Greni dhe i reagoi pak ditë më parë që ishte Van der Leyen, pra e përmendi Thatchin, burgosin e tij 5 vite dhe të tjerëve. Po jemi të bindur se kjo do t'i shkojë mesazh edhe Trumpit, i cili e din mirë se zoti Hashim Thaçi është jashtë shpollur atë akuza pikërisht duke shkuar në një takim me presidentin Trump. Prandaj jemi të bindur se ai nuk do të bëjë dhe dëshmitë po japin njerëzit më kompetent të kohës, të cilët kanë qenë të kyçur në atë periudhë në Kosovë, janë ata amerikanë të cilët kanë marrë pjesë direkt dhe kanë pas lidhje direkte me ushtrinë shërimtare të Kosovës dhe me popullin në atë kohë. Prandaj jemi të bindur se kjo gjykatë të indëgjoj më shumë ato zëra të njerëzve më kompetent të amerikanë se sa informata nga pushtuesi serb, i cili e ka ushqyer të gjykatë me të dhëna të rrajshme për ushtrishin të Kosovës dhe
popullin tonë. Zoti Sopi, ju la shihet hidhur për plasja Rama Kurti për protestën? Ka ishte momenti dur? Po të ndërprerje pak edhe një herë lutet. Po, ju la një shije të hidhur për plasja Rama Kurti për protestën? Ajo në këto momente është më e panevojshmja, ne në këto momente kërkojmë unitet, kërkojmë bashkëveprim, ndërsa ato grindjen mes politikanëve tonë janë mase të panevojshme. Dhe ne nuk i përkrojmë kur, jemi kundër çdo ndarje, kundër çdo përqarje, kundër çdo fragmentimi të kësaj proteste dhe të këtij qëndrimi gjithkombëtar, i cili në të vërtetë është i nevojshëm për të mbrojtur një kauzë, për të mbrojtur luftën e drejtë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Sot të gjithë në shesh, Zoti Sopi të falenderoj shumë. Të gjitha rrugët na shpijnë në Tiranë. Në sheshi Skënderbej në orën 17. Të gjithë aty, Zoti Sopi falenderit shumë. Edhe mirë ardhshi. Falenderit juve, respekt vëllezër.